Kujtoj nga ju frazën që merr një krevat dhe fli në bashki tani. Ju edhe ballë për ballë kur jeni me mua nuk i thoni gjëra siç mendoni gjitha. Atje duhet merja një 3000 dhe të shkoja deri në punë. Sa herë ka thonë dhuri po të shamesh me të punë deri fare? Para se të thoja po, i kam thënë shiko po të pyes, që mos më thuash pastaj ilegal amaj të rrugëve. Për një fëmijë ti bëre dy. Thomas dhe Greg Binjak, identik. Përgjithsisht dursagët janë njerëz që japin ujin mbi shlugës. Po të më shpoje nuk ndilte një pikë gjak për atë debat. Sa përshtypje të bën presioni? Ani bë punën sepse çdo gjë do gjej vendin e vet. Çka ke menduar momentin e parë kur ke filluar të mendosh për politikën? Pesha ime nuk e sfidon shumë gravitetin. Nuk kam pasur ambicie për të qenë kryetar bashkisë. Kam parë shumë njerëz që nuk duan të hyjnë në këtë vallë, por ende nuk shkoj dot te gishti i dytë për t'i numëruar ata që duan të dalin nga kjo vallë.